Ka qenë një ditë e vështirë dje, keni qenë gjithë maksimalisht angazhuar për përballuar pasojat e para të një tërmeti relativisht të fortë. Dhe ka qenë mbi të gjitha një natë shumë intensive për gjitha shtabet e emergjencës, pa diskutim për prefektët, për policinë e shtetit, për gruzat e bardha, por edhe për forcat e armatosura, cilët kemi qenë gjithë të angazhuar me intensitet maksimal në terren për të lehtësuar pasojat e ditës parë edhe për të ndihmuar sa më shumë të jetë e mundur të gjithë ata njerëz të cilët për shkak të panikut edhe të dëmtimeve që mund të kenë pësuar në banesat e tyre e kanë kaluar natën jashtë. Sigurisht ky moment i parë ne fakt e kemi theksuar dhe gjatë gjitha raportimeve, është ndoshta pjesa më e lehtë e punës tonë. Ajo që vjen më pas, është ajo që ka rëndësi, ne duhet i ndodhemi pranë çdo qytetari dhe qytetareje të prekur nga tërmeti. Është shumë e kuptueshme që ky të jetë një moment i cili shoqërohet me frikë edhe me pasiguri. Keni parasysh që shumë familje me fëmijë të vegjël, ndoshta sot edhe për shkak të asaj që përjetuan dje, po edhe për shkak dëmtimeve për cilat nuk kanë sigurim banesat e tyre nëse janë të banueshme apo jo, janë të detyruar që të kërkojnë ndihmën tonë apo të mos të refuzojnë që të futen banesat e tyre, prandaj duhet bërë maksimumi që atyre të krijohen kushtet që derisa dëmet të vlerësohen nga ekipet që në fakt janë ngritur me emergjencë dhe që janë sot në punë, ne të bëjmë maksimumin tonë për të akomoduar gjithë se cilin. Pa tjetër që janë ngritur shumë qëndrat që të mund presin të gjithë qytetarët, kryesisht në qarqet e Tiranës dhe Durrësit, cilët kanë psuar dëmtime në banesat e tyre, por ndoshta mendoj që mund bëjë një punë edhe më e mirë akoma, jo vetëm nga shtabet e emergjensës pranë prefekturave, veçanërisht në Tiranë edhe në Durrës, por nga të gjithë ne, edhe për të informuar më mirë, po edhe për të krijuar të gjitha kushtet e domosdoshme që askujt të mos i mungoj kujdesi i nevojshëm në këto ditë të vështira. Pa tjetër, si që thash, është shumë rëndësishme pastaj me shtabet e emergjensës, por edhe me ekipet e emergjensës pranë bashkive, që të ngrem një orë më parë grupet e vlerësimit për të bërë atë që ndoshta është pjesa më e vështirë, për të vlerësuar dëmin real të këtij tërmeti dhe për të siguruar të gjithë qytetarët e prekur se do të bëjmë maksimumin për të ardhur në ndihmë, për dëmshpërblyer dhe gjithçka që vijon më pas.